Në 5 muajt e parë të këtij viti në të gjithë vendin u regjistruan 25 vrasje, 6 më shumë se në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Numrin më të lartë të ngjarjeve e mban muaj prill dhe maj, me nga 7 vrasje secili. Më pak janë në muajt e tjerë, krahasuar me vitin e kaluar, përveç rritjes së numrit të vrasjeve. Rritje në numër kanë shënuar edhe atentate të tipit mafioz. Në 5 muajt e parë të 2021-shit u shënuan 11, 4 më shumë se në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Vlora, Shkodra dhe Elbasani janë tre qytetet kur kanë ndodhur më shumë ngjarje kriminale këtë vit. 7 nga 25 vrasjet e regjistruara në 5 muajt e parë të këtij viti vijojnë të jenë ende të pasbardhura. Vrasjet e Gentianqarit, Bledar Birçajt dhe Edelon Troqes në Vlorë janë atentate që dyshohen të jenë kryer nga vrasës me pagesë. Identifikimi I tyre nuk është bërë ende, ndërsa pistat kryesore të hetimeve janë konfliktet, larja e hesapeve mes grupeve rivale dhe shkuara e viktimave në vende të tjera. Pa autor vijojnë të jenë edhe atentatet ndaj bardhok planajt në Shkodër dhe Everest Çakës në Elbasan. Ende hetuesit nuk kanë mundur të hedhin dritë edhe për dy vrasje të tjera të bujshme të këtij viti, atë të Edmir Bregut dhe Edmond Koçit në Durrës. Ndërkohë, po me akuzën e vrasjes, po hetohen edhe dy ngjarje të tjera, ajo e vdekjes së biznesmenit italian Davide Pecorelli në Puk dhe e Violeta Gurajt në Malsinë e Madhe.